Situatë delikate, sepse ruaza dhe qafës janë... Pra, është gjë delikate, mund të ndodhë dhe incidentet e tjilë. Ti ke pas në një incident... Unë deri tani, jo... Jo, ka ishtë të rizikshëm, ha? Kolegë të mitë sportit që kanë dzirë kraun, kanë thyrë kraun, janë dëmtuke gjuri... Po patë një dëmtim të kryon kjo problem në... Po ka pas... Kumbet shumë nga sportit? Ka pas quna, për shemë, nga dëmtimi ka lënë sportin komplet. E ka lënë farë? Po, talenta që e di, nga dëmtimi e ka lënë sportin. Kemi padur në vërtet mundësa shumë të talentuar? Flaskot e fundit me ajsa i ke njohur edhe ti. Mundësa talentum ka shumë, shumë. Po thjesht e di... E lenë për gjysë? E lenë për gjysë, nuk kanë motiv që ta qojnë më para akoma të talenti që kanë. Thjesht ngjelin këtu. Kurse kush del jashtë shtetit, ato hecin. Do kishe shkuar ti pa, në një vend tjetër pa. Po, po të vinde një ofertë, pëse jo? Do edhe kështë e mendoj, e? Edhe për të mos përfajsuar flamurin kuqezi, pra për të përfajsuar një shtet tjetër? Ndo është apo, edhe do të amendoja. Edhe do të amendoja? Po. Sepse po flisni për ruset cilët kanë ardhur në Shqipëri. Dani, si është kjo puna rusve cilët po na përfajsojnë dhe nuk ka sportist shqiptarë të cilët na përfajsojnë? Ruset na përfajsojnë vetëm në kampionate, kurse stërvitje nuk bëjnë këtu. A, pra, se pra ndaj, këtë doja të të pyse, sepse është regjimi tyre stërvitorë ndryshe nga ky që bëni ju. Stërvite në Rusi? Po, në Rusi, në stërvite, në Dagestan, ato kanë shkolla, si që kemi në palestra dhe mundis përshe, ato i kanë një qynë shkolla. Edhe atje stërvite, rrinë... Kush është marifeti në një kapje mundje që... Po e kape ashtu, e hedhë në tokë edhe fiton. E hedhë me shpatula, si ishtë ajo që e hedhë me shpatula në tokë edhe fiton. Mundja në tapet është më ndryshë, është për e vështirë. Di, të shi ka përparu shumë mundja, se gjdo kapje ka kundra kapje në vetë. Po thjeshtë shpejtësia, ose forca, ose momentit, bon që ta përfundosh kapjen dherë në fundë. Du të kapesh momentin dhe mundje. Pa, normal. Ne të vrejmë shumë suksese. Ne rrëmë të dhe kupën, bash me dashën cilin tashme. Pa, pa. E ke sistemuar vetë, nuk pëndalime në detaj. Dhe uroj që përveç këtyre medaljeve komtare në Shqipëri, të kalosh dhe në ato ndërkomtare. Shumë suksese dhe në vjerë mishë kemi shembuj të tjirë për të promovuar, që edhe studiojnë, punojnë, edhe janë kampion ashtu si kurse ti. Fillim edhe programin për ditën e sotme, me këtë kupë. Mirë që s'kishim dashin, do thonë ju se do t'a kishim gritur këtë dashin hopa. A i, jo në, a shqemi nesër. Me atë hapje që bërë e ti. Shqemi nesër. Shqemi nesër, shqemi nesër. Të papëshim.